duam, s'duam, duhet paguajmë shezlonin që shkon deri në 30.000 lek? Tani, këtë informacion, unë nuk duaj që, pra, t'japim detajt ashtu si që janë. Nuk duaj që të themi gjëra që si pas perceptimeve, as të dezinformojmë. Kështu që nëse qëndronë, kështu ma konfirmoni. Në të kundërt më thoni që ka dhe shezlon edhe më lirë se kaq. Unë nuk kam qënë si vjetë në Ksamil apo në Sarandë, kështu që nëse nuk është e vërtet, mund më thoni që jo. Këtë e kam e të dëgjuar unë personalisht. Që shezloni, ma dje jo reshti parë, por diku më lartë, shkonte deri në 30.000 lek. Pa përfshirë as një pje, pa përfshirë as një gjithë tjetër. Vetëm shezloni ishte kaq. Ju gazetarë pa dyshim që merrni informacionin nga burimi dur, por edhe ne si operator, si agent turistike, kemi informacionin të konsoliduar pa dyshim. Është e vërtet që çmimet arrin edhe në 30.000 lek për shezlon. Është e vërtet që arrin edhe në 500 euro për shezlon. 500 euro. Dhe ky për bën lag tash. Është e vërtet që ka edhe probleme të cilat nuk i shkojnë natyrës sonë këto çmime, por nga ana tjetër, më lejoni ta them, dhe nuk pajtohem me këtë, por ky është realiteti.